Скочат бо нас полиция. Бо мене зікавлення. Чо, кому, чо, по скільки палю хто? Кейч то. Ти ж як що? А далі це я вам дод булімет. Булімет я чого ти кривити. Фу, що шпехан мав палю хто, і денок і ківа лови. Чи що? О, я м'я? Йо. Скочат бо нас поліція. Обовені сі Колумбія. Цоцаїна, цоцаїна. Io mi sono messo a lui. Casa al dole. Ci chiedo se ci parliamo di questo? C'è questo profe, eh? Non si fa il meglio. Ja. Io, cioè, che, c'è pote? Nuk di, në gjeni i tako. Qështë e përën bjarën? Me fëtohi? Fëtohu. I njërim me fëtohu. I njërimja. Qështë ka një të i njërimja? I njërim me fëtohu. La imrohu në recepcion. Kujtës mikrofon, i njërim me fëtohu. Nuk të dhe që kjo është e burimet. Janë do brejk bas të të bojimet. Qa mi bëha tina? Mja qiqi të. Mja do, ha? Po, ti ja do. Okej. Qiqi që rapa jam. Uuuu! Vi që të një e gjojmë. Ja ma qëtë. Nuk qitë e mbrejk mi majica. Bukorash. E, ha, që të në palu, se së jam i mjenë që si sane. Si mi palu ti veç brekt? Ja, unë pi palu kajt. E djemve. Kajt pi palu. Ka delë se dë janë do tesha që janë të mijat. Që janë këto unë ka? Do si në tuja që to? Yes. Jo, a? Shë fa sani. Më se ju e të që kjo? Nuk jam të që vabë. Jo. Më po e më vogëli kërë atë. Jam keq, që tis me këthir, s'me thumir me nxes, as natën e mirë. I njërim, unë e kuptoj, janë e vëzat shumë ta mu që mund t'i përbaloj. Të palu, bikini të palu. Mercedes djallë. Mercedes djallë, a? Ka dalë, a kështë të qatë e të mija të. Tu e të që tu? A, ti duhet që në, ka dalë. Ti duhet me kujdes. E shë pak shpijit se ti duhet me ta palu mirë. Vështë për ty e këmë bëshë të cenë. Natën e mirë. Tu e ato që të krejta? Po. Falim dirit. E në verit. Te lanserit, po. Nuk, që të në brejt mi të isha. Që të ja kitë brejt të djene. Edhe që të ju në... Që se rëzështë. Burime. Që seriosisht unë shushira për qatë kam ty. Bile me edojnë a një lafë, bashka. Bile me shtinë që të më paranoja ma kesin, bëne. Mija për të halal të abëj. Qysh? Qysh një? Niva që a fe? Halal të abëj a petë. Nale është të bulimet?
A thua që ke vëri mire? Mi e këshyrë këto bre? Kën? Lidrë? Ku ke qëto, bës që thesh ato farsane? Qëtu? Qëtu jenë me mu? Këshyrë? Që mi qëre apt? Që i ke prishu, që i ke bëqarova, që i ke cukla? La, unë e pi prishu. A mi kështë bo që se ma ice? A do më të kalëzur që mi kështë bo ma ice? Qa ti këm bo ma ice? Që mi ke bo ma ice? Jo, kur, po janë teshat e lakta dhe kur i e në push, po bojë. Që i teshat e lakta, që i teshat e lakta. Unë e vajnë nuk jam të ja u bo. Që i teshat dëmë, të ashtë tu i kjo punë shtekshi që i hekëm këtë teshë të piteje me mu prish. Apo del jashtë? Apo del jashtë? Se? Del jashtë. Zgjo. Deri njësër e këmë mëne lavandërim del jashtë. Qa është i thëmë, sërë zgjoja një punë tjetër. Sinqeresht po, pa shalojnë kam i thëmë. Allahun t'a përna be. E ti vena që jem të bëha i gare. Ti po më thumë mu këtë gjithë ditën e lu me rri lavandëria dhe më thumë mu... Që shqetsohën vemrat, me një puthje, romantike. Me nëti që është. Edhe ju në ki nevoj me puthesh, vish pislarkje, vish i... Ja bërë edhe, kryet. Ka qef ki qështë, kna që ki qështë. Sherop të eme, ku ma le qëtu dhe, pëse ma prej kështë sherop e nësë thash? Ha? Sorry. Ju a më stanin, ja. Ma ne më qërapin që tu e fatë, ha? O t'i djallë, më si shpallat të isha. Një qërap që tu ku ma more? Që tu ke... Si avor a partët? Gjenit? Me, ma e stasht e pina bashkëtë. Jo, jo, ma me t'i kjozohen. Që tu e me mu? E bukseri. Kina diçka. Qëropën, se së është të hishmi që ka qëjtë të bërë. Si prejka, breu në qëropët, si prejka. Ku me që është, po që, e shëj, këtuja, që u bo? Që tu e dollën, që, që? Që? A pëshë që se prejka, a pëshë? Ku është edhe një, ku është edhe një? A pëshë që se prejka? Ku është mërë edhe një? Qita është kur palju o sanët? Bire, që të që kjo është? A pëshë O të ma i këtu në shumë. Unë e rëda mi marë hapën që ma kam pru, për së përshka. Që që rarë? Sa mi ishë më putuam për shëtë të falimderit shumë gjenet që jetë mi shkri të isha. Jo, jo, falimderit edhe mu. Edhe ty. E, te dua. Cristiano Ronaldo. Pa muzike, maqinë, se... Që të mu me mu? Që kje pas kalëshuhu, cukla ose një qëra. A jam ja? Po, që, që. Ja, më kjo me bici, o, një kem peqë. O, që jetu i vonë mërë, le bici, më këtë teshat jetu i prishë, mërë. Posh, alloj, që të jashtë. Ajë, jeti mërë, sërë, jë zeshë, mërë. Qërë këto, ato. Qka tu ka prishë, mërë, që ku përshetit prisht? Ku? Ku përshënt? Tu e jetë ku me do me ku, ku përshënt prisht? Qërë, qërë, ku, ku? Lore, nëse kom prikë. Unë me të isha, pëse s'po prishën të mija? Qërë, me një maqin i kina lë. A kina lë me një maqin? A i petë mija të zëjzat për këta. Kjo është e pikë me do me stës. Qërë, brishton gjyra kur bëhen. Mene një tishtë ta me të zëjzë. Pekje me do me stës, është të bëhet. E i mbanja e ke prikë. A jënë me një maqinë, qëre? Kimi pagu këtu. A jënë të ishat e mija me t'juvet, a u prish në një? E pëse vishtë mija për prish, unë një interesant më rëvo. Se pipiko djollë, mosi që të ishat e lakta në për tukë. E me shka pipiki, unë përri me dëmëstës në dora, shka që ka problemi këtu, që po që e të ufullë. Po kur janë të e ljo banjen. Po? Mos shko më ullë direkt disa të shpëllojnë se ti më ullë dëmëstës. Nëse Po kur ka është më mbani me të më stashon dhe qaj të fullë mërë ullë. Qaj të fullë mërë. A, që e sa mirë, me një maqin një të ishat e mija, një të prishën. Një të zeja, në shion. Me një maqin, unë nuk e di që shpët prishën të uatë. Prishët të uatë vetë, të tani...
coach. Shkruaj në plakton. Me tërë. Me tërë, shkruaj me tërë. Po. Mos i pikëshoj çka shoh tesh aty. Shkruaj me tërë. Po, ne çrrat më kanë lakë kimë shtimë tërë. Mos fol. Do më apo tash mos. Mos fol shumë. Po ne çrrat.